Përshëndetje, miq të dashur. Mirë se vini te Dan Gelli n'analizë. Sot dola pak qëtu në ajër të pastër dhe të diskutojmë analizën e Matoshit. Fort, fort, fort e paska prek ai bukuria e Cyrihut dje, Kallabllaku, turma e Cyrihut e paska prek Matoshin. Derisa Matoshi vjen në atë gjendje që mi thonë diaspora s'ka tru. Kjo është tmerri i botës, miq të dashur. Po megjithatë, shkojnë ata në gjojnë videon, të diskutojnë së bashku. Problem shumë i madh në Cyri, në Cyri ky shumë i madh. Vënë. Vërtet, po po më thonë këtu. Problemi është që ata sonte kanë ujë, pinë shumë dhe ujë në bojlera, edhe E, miq të dashur, në Kosovë, a s'keni ujë me pi a? Bojlera, a keni? Çka është ka dhëtë kjo farë matufi, vëlla? Se na çmendi. Shkojna, miq? Me Miloan të tesha. Ata sonte kanë siguri plot. Pse në Kosovë s'paska, miq të dashur, siguria? Na shkruani në koment, ju lutem. A ka në Kosovë siguri, a s'ka siguri? Apo kjo mësu në kohën e Serbisë? Në, hala s'e ka kuptu që është koha Albin Kurtit. Shkojna, miq? Ata kanë mbështetje të shtetit në çdo aspekt, i marrin 5000 deri në 8000 franka ose euro. Qysh çfarë rranci, me keqardhje Matoshi, po thom rranc, shpifs, ignorant. Në Zvicër nuk ka euro, ka franga. E për më nxirë, miq, që që thot tash, kur i bjen men çka thot, thot jo, rreth Francës, rreth Zvicrës aty në vende europiane. Shkon aty në shtetet rreth Cyrihit, rreth Zvicrës. Po. Edhe e përcaktojnë jetën tonë këtu, pa ardhë me jetu këtu, përpos që vinë në pushim 2 javë. Pse Halil Matoshi para luftës nuk thojshe qështu fjalë? Ta marroftë Zoti ftyrën, se koxha i ke bo do vjet. Me atë bistek sikur bisht kali. S'po t'vjen turp, ignorant. Ti pe sulmon diasporën. Kur diaspora çdo vjet ka 1 miliard e gjys i dërgon në Kosovë, pa marrë parasysh për çfarë. Luftën, gjatë luftës, mas luftës, para luftës, kush e ndërtoi Kosovën, ta marroftë Zoti ftyrën, ta marroftë? O bisht kali. Pse s'thojshe më herët qështu? Gjoma një shpi të vetme me pluma në Kosovë. Kush e ka ndërtu? Qeveria? Apo diaspora? Ti, kur të folsh për diasporë, shko laj dhëmbët, mas pari, tani fol për diasporë. Bisht kali, turp, do të me t'ardhë. Ignorant. Shkojna, miq? Pa ditë, neve nuk po na vesin kushtim, që të mo problemi, na jemi kosovarë si edhe ata. Po kush je ti me të pyet? Ne e dim se si jetohet në Kosovë. Ne jemi ata që po dërgojmë në Kosovë. Mos qit rrana e propaganda këto se s'po ju shiten hiç. Boni çka doni, qysh doni. Amo kot e keni. S'po ju shiten hiç. Ju kallzoj dje tubimin në Zvicër. Do me thonë, diaspora s'paska tru. Bashtelsa, apo? Shkuna, shkuna, miq. Kemi familje të ndame për gjysë. Ata s'poku duhet është etike, është morale, me na vetë be neve qysh po jetojnë. Qysh mu da familja, qysh u da familja, se s'po të kuptojnë dysh. Asnjë familje nuk u da në Kosovë. Asnjë familje nuk u da në dysh Kosovë, as dysh, as tresh, as pes. Secili ka mendimin e vet, po mbi gjitha jemi një, edhe jemi së bashku gjithë. E ti po dezinformon, ti po gjun plën, ti po mundohesh me nda popullin dysh. More maskara, që i thojnë ta Shqipërisë. Qysh po ja doli? Unë jam shtresë e mesme, kum punu 40 vjet në gazetari e profesor Lak. Mjerë gazetaria ku ke punu ti, e mjerë gazetaria çka ti ke shkru. Se ti dy lidhje me kry ti nuk e ki vetëm mllef. Mllef, e mllef, e mllef. E mllefin ton e ke tregue edhe kur je kon në AAK. Kallzoje popullit pak. Për ata që s'e din. E dej në nivele, do më unë universitare. Unë sot, do më unë... Herr Matoshi, po thonë gjermanisht, një njeri që ka kry edhe universitetin, nuk e përdor këtë gjuhë për popullin e vet. Nuk e përdor këtë gjuhë për diasporën e vet. Nuk e përdor këtë gjuhë për kryeministrin e vet. Por ka një gjuhë të universitetit. Jo një gjuhë të rrugëve. Jo një gjuhë bisht kali. E ki shumë gabim. Shkojna miq? Unë e ni më së fuqishmi krizën prej dy mitave kënej. Aj, ku, ku, këtë, këtë mit, miq të dashur këtë mit, për si të ballit këtë mit. Po shkojna? Nuk kam. Nuk më vet njeri jam prej Zyrihit mu qysh po jetoj. Po s'ka nevojë me të vet bre, absolut se na e dim. Na jemi ata që i kemë ndërtu Kosovën. Ne jemi ata. S'ka nevojë me të pyet ty fare hiç kur ti gjun mllef. A di kur e pyesim ne? Albin Babën. Pse e pyesim ne Albin Babën? Sepse ai nuk e vjedh paren. Ai e menaxhon mirë? Ai e din ku me gju paren. Jo nëpër xhepat vet. Jo nëpër gazetaria. O bishtkali. Jo. Po e ngon Albinin, dëgjoni. Dëgjoni çka flet kryeministri i vendit tonë. Ju thot, kur të vini ju kemi ndreq do filtera monoksidin e karbonit me paksu se po ju dëmton pluhni. E na që jetojmë këtu e rrisim fëmijë këtu. Në përgjithësi ka thonë o pis. Më fal. O ignorant. Më fal për fjalën pis. Në përgjithësi, ky është realiteti. Kosova ka ajrin ma të ndytun në Evropë. Çka ka të keqe këtu? Çka ka të keqe këtu? Mos shpif. Kjo pafytyrësi, kolegë të ushtën. Kjo krim mbi një shtet. Kjo krim mbi kushtetutën, barazi para ligjit. Po ti ai atyre ju tha për juve. Nuk tha për neve. I Po juve se që juve se që aty ka ma, ma shumë ti. Që aty kun, llafi kun për, për juve në përgjithësi, për juve si shqiptar, po jo si diaspor. Mos shpif. Mos shpif. Obiliqit, fshatna përreth, sipas krejt hulumtimeve kolegë të ashtun, numri i njerëzve me kancer është frapant, fatal është. Albini ka fajt. Apo? Po me hulumtim, po flas, nuk po flas për mendsh. Kurse ai shkon në Zyrih e ju thot oj, oj e kemi të keq atje kem me jau ndreq juve. Dëgjoni. Qysh fare ignoranti? Shumë i madh në Zyrih. E tash miq të dashur, ngone çka thojke për neve pak më herët, e tash tani thot pse s'po na pyet neve. Ngoni miq të dashur. Nuk punojnë pa u shthellun, o të në. A fajtor është vetëvendosja. Unë e kam lexu, po populli Kosovë nuk lexon si unë. Se kokën Po çka ke lexu ti bre o ignorant? Çka ke lexu ti? Po dihet leximi jot. A di kush ka lexu? E kush lexon? Albin Baba, diaspora, populli i Kosovës. Një njeri sikur ti. Edhe në edhe në paçe lexu. Një 4 5 libra, 6 libra. Edhe del dash këtu nëpër shet pordh më në me thonë. Kishe nuk kum lexu, kishe nuk kum shkru libra. Ti me konë që ke shkru, që ke lexu, nuk i fin diasporën kum punu n'bashtell. Çka ka, çka është marre me punu n'bashtell? Tregoj popullit, çka është marre me punu n'bashtell? Apo diasporës, se ka shumë Kosovë nuk e din çka është bashtella. Bashtella miq të dashur është ndërtim, për ata që s'e din. Çka është marre me punu? Pse e fyn popullin kështu? Bravo. Drenori. Ti je analist me në me thonë pediti. Që që ka që jeti analist. Analist mi fy diasporën. Analist mi mbrojt kriminelat e hajnat. Që, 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 që si analisti je ti? Po kjo s'është. Kjo s'është normal. Me të vërtet, miq të dashur, kjo, kjo, kjo s'është normal. Shkojna, miq? Unë jam shqiptar, unë shkruaj libra të në, nuk jam bazi, pa u shtet. Ava, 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 ti shkru libra, ti je shkrimtar. Hoj, dal flaka asaj librarie, që ta pranon librën ty. Se tëna, tëna je, Halil Matoshi, bisht kali, veç libraxhi nuk je. Veç libra nuk di me shkru. Nuk ki kapacitet, nuk ki fjalor për me shkru libra ti. A pe sheni miq të dashur kush del për çdo ditë nëpër studio dhe gjun, gjun plehn e ofendon diasporën. Që diaspora o mytën tu punu ka 20 orë, 15 orë, vetëm e vetëm me ndërtu Kosovë me pru ku është sot. E një matuf sikur ky, del na ofendon neve, ta marroftë Zoti ftyrën. Nga ona ime, prej Osës po të përshëndes edhe njëherë, ta marroftë Zoti ftyrën. Miq të dashur, kjo ishte video për sot, ju përshëndes, anembanë, ku jeni, Zoti ju rujt, shqipet e mija. Respekt.